Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Ne sot jemi në Sot ne jemi në Gjinha E. Pse e krun hundën? Po më hanë me kruhe sot i mafia. Do të me të pëtë ty dhe fanë sot për kruhe honër. Sërë për kruhe honën e juj. Sot ne jemi në Gjinha E të ndëruar miq. Gjinha E është një qytet shumë i bukur. E gjithë rruga që vjen në qytetin e Gjinha E është plot me qërshia. Çdo rrugicë. Edhe çdo rrugicë e qytetit është po prap plot me qërshia. Është shumë bukur, sidomos tani që është sezoni i qërshijave. Këtu bëhet festivali i qërshive në Korenin e Jugut. Është qyteti i cili mbahet si simbol për festivalin e lules së qërshisë. Po më i madhi në Korenin e Jugut, edhe vinin 2.600.000 turistë nga brenda dhe jashtë vendit vetëm për këtë festival. Ha. Edhe në thel ky festival ishte për shkak të generalit që u kemi thënë, generali i Sun Shin. Ai kishte korrën fitoren më të madhe kundër Japonisë. Ne ja u kemi thënë këtë historinë e tij në një ndër video tona, kështu që mund ta shikoni nëse jeni të interesuar. Edhe shikoni sa bukur është. Shikoni për çfarë flasim. Edhe nuk jemi akoma në ditët kryesore. Po, jemi një 3-4 ditë para. Festivali i qershive ishte i hapur me datë 27 mars deri me 6 prill, por ne kemi ardhur më herët. Dhe shikoni si janë rrugët. Edhe imagjinoni kur këto kanë çelur gjitha dhe petalet bien. Bëhet një gjë shumë e bukur, shumë e magjishme. Por ne s'do jemi këtu në atë periudhë. Shikojmë sa. Shikojmë se është plot me lule. Këtu në darkë bëhet më e bukur. Kjo më duket është ajo që janë ura e të dasuruarve, dhe me thonë që ka ura, edhe bjen këto qërshijat kësu, edhe është romantike. Kjo është shumë romantike, sinjor tenente. Mund të hecë kemi gati e post. Po këtu si për duket ma bukur. Nuk është një që e bukur. Kanë krijuar një gjë shumë të bukur. Është një rezervuar. A, po që rezervuar nga e më dronin ati. Po nuk na thamë gjë. Në dhe jo, të më duke dhe kanë dhe. Në të shokë me të gjë, ndështë është të kartë i karakter. E shikoni se çfarë gjëra të bukura krijojnë thjesht me pemë. Bëjnë diçka shumë të bukur. Edhe njerëzit ndihen shumë mirë, që jetojnë në këtë qytet, edhe tjerët që vinë, zhvillohet ekonomia.
Si ndihesh? Shumë bukur. Shumë magjisme. A mendon se duhet shkoj në shtëpi? Gjithë to kohë që më lut? Jo, jo. Po le tani ç'a do të bëj unë? Të çoj në shtëpi apo jo? Jo, mos më ç'a. A di si mbron me orë? Shikoni sa prallore që është. Sa e bukur. Edhe pse akoma nuk kanë qelë to gjethet lullet dhe nuk është se pas ka shumë qërshia këtë parku, por gjithsesi e një shumë i vogër. E shumë e bukur. Paska shumë pesh. Sikon. Sa të me dhe. Paska në edhe mustache. Sikon si rinë, du në të hajnë edhe ato. Se gjitha i kukë me të të thamë ba. Sikon. Qa e në të të kujtë, penkuq? Ja, në qa penkuq ju në të lojët që në stesh, ja, ja, ja. Ka dhe stola këtu, që unë do ullem dhe do presë të vi Aureli. Të mundë si jo spamjen këtu. Gjithmonë në përparqe në për këto ujvara liqen e rezervuare, si kurse dhe besoj i keni parë në për videot e tjera, gjithmonë janë pajisjet për edhe të bënë gjithdo loj ushtërimi për këmbët është atje e për gjitha për këto bicikletës. Nja dhe zonja tje pastrojnë e parkun e disinfektojnë për shkak të koronës. Atje më kanë të ishu i bokën, kishte shpinë një lelek? O, oh, një arabeli bukur. Qetësi, paqë. Të provojmë t'i afrohemi nga dalë, thotë buku. Paj të rembër. Aj, u tremë. U tremë kotë, sonë si bona gjo.
Do t'arri në krau tjetër tani, po të shikoni me të në krau më thanë. Shikoni atje në majtë malit, gati se si ka ndërtuar një tempull meditimi, janë këto të budistëve që meditojnë. Unë mes të pyjeve. Është prapë kjo se bom tek Damjangu. Në bazë të moshës, duhet të futesh aty dhe të shikosh nëse... Te mediumi aty. Në... Shpirt, do ngecësh aty dhe... Sa e të lezit me janë këto. Unë kam pas ke shpijan që në vlarë si këto. Bukur si është. Shiko, kam bëllur duke rënë sa gjete qërësie i shiko. Sa petale i gjete. Sa petale lullesh. Sepse kjo pjesa këtë që nga më lëmëzua. Kjo është një gjëndjen optimale. Besoj disa nga fotot mund të dhe t'jau vëm në video t'i shikoj. Ose dhe t'i gjeni në Instagramin ton, që që nga bëni follow dhe në Instagram. Në atë rast. Në shumë gjotë të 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 të. A mund të bëjmë foto pra? Nuk e di nëse ka gocë që ngopet me foto. Nuk e di të më thëmë. Ka apo s'ka? Pa nuk e di a ka gocë që ka fotografin që ke ti. Ka personal. Për post të tjerash. Për post të tjerash. Për post të tjerash? Pa. Ok, gocë, a japim fotograf me qëra. Pa të fritzoj. Jam i hapur. Për njoje të reja. Seksu është kur ke marruar shkollën për biznes të vetë më ndjave të më... Edhe kështu... Ta bëjmë buri që... Do t'hap lishenë... Qa buri mi buri, se s'jam buri jotëm... Buri ku tjeti? Ke vën gjo nas me mu? Ha? Nas, ke gjo këtu? E, ti ke, ti e gruja ime, po unë s'jam buri jotë, akoma... Po të shu kam shumë në shpirë... E, po unë t'i kam vënd gjitha. Asë unë s'jam burri jotë. Unë t'i kam vënd gjitha. Ha, ku t'i ke të dyja? Ha, me t'rego. Këtë t'a kam blenë për i sre. Po, kur? Tjetër, ma t'rego. Ta. Këtë t'a kam blenë në Gjongju, në duket. Po, t'i e shok. Po, ua! Që janë të shok, me i që t'lega në naza. U, të gjitha. Dikim? Tho pa bore edhin shokët tan, bore bardh zhbardhësi. Asë shumë bukur, seriosisht. Unë do kisha shumë dëshirë të vishim dhe një ditë tjetër. Qëka ke lullja që po bjekësh? Bore bardh zhbardhësi. Në shumë të bukur, seriosisht. Bore bardh... Qëka e? Të përpër e në shumë të përpër e përpër e përpër. Që si mu shetu i ti si kalojnë ato? Për frën e rë bon. Thank you.
Kalon njësa njerës ka që bëjmë foto. O shumë, shumë ambient i bukur. Ka qërësia. Shikoni me sa pak. Këtu as vend për trotuar s'ka patur. Ka qenë këtu provi me këto gurët kështu, një ujë. Shumë i pakët aty. Ma vetëm se mbjell në mënyrë kaq të sakt dhe bën këtë drurit, bën një vend, një ambient shumë të bukur. Sa të bukur ato, si kanë rënë degët e qershisë. Shi ajo që është flotë aty, sa e bukur. Shikoj si mbushet plot me njerëz, gjithë njerëzit familjarë që vinë, kalojnë kalojnë ca ditë këndshme në këtë lloj qyteti kaq të vogël. Nuk pritet dega, edhe pse të bllokon. Kan vënë një sfungjer këtu që edhe po të bish me kokë. Po të bish me kokë, të bish me vete. Si, o, tash puna mos ikët. Sa të bukra, sa të bukra, edhe stola këtu që të pushosh. Mos dërmoha, të bish me vete. S'ka të qiftet këtu, me lule, me gjëra. Asum bukur, seriozisht. Qëka kje gota për e pikturat? Ka marrë bojrat? Ne tani do të hamë drekën, po presi. Kemi porositur spageti. Këto qytetin e Gjinaes është edhe baza e marinës, edhe këtu është edhe akademia, ku shumë të rinjë vindë edhe bëjnë akademin këtu ushtarake, detare, edhe kur i shef, do më thënë, janë të gjithë të veshur shumë me veshje të bardha, me kapele të bardha, edhe ne i themi qyteti pulbardhave këtyre, ja kemi vëmë vetë, si e mërtim. Tani përveç se është qyteti i pulbardhave, është dhe qyteti qershive. Ne e mbaruam dhe tani do të ikim të hoteli të shplodhemi pak se jemi lodhur. Edhe pastaj me kismet zotit, si gjithmo, do të shkojmë në një vend tjetër po prap plot me qershi. Ja dhe postier joni dashur me maskë. Tani do të shkojmë ke vendi tjetër. Shpresoj që të jetë hapur, po. Sikoni? Por mbetet për të parë. Është perëndim dielli. Ky mund të jetë një nga stacionet më të bukura. Po. A mund të shkojmë ne te dhe qyteti tjetër me tre? Po, dhe i treni do kaloj këtu? Po, mund të shkoj. Faleminderit. Tani, a do shkojmë këtë treni të bëj foto? Po. Le të shkoj. Kjo është një ndër vendet më të bukura në Gjinhae. Edhe këtu bëhet pikërisht festivali i luleve të qershisë në këtë vend. Edhe a, shumë i bukur, nuk e të thoj. Kështu që unë nuk theva me orë.
bane dhe tani jam afër hotelit. Siç u thash, gjithandej ka qershia, kështu që vendosa ta mbyll videon për sot këtu. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer video edhe ta keni ndier ardhjen e pranverës. Unë ju dua shumë, po ju lutem, ju pafshim, kalofshi.